Janë flak, do shesim dy dylym tokë, me çmim okazion 46.000 euro. Toka është 20 metra gjonë, 100 metra gjatë. E gjithë kjo toka këtu është toka që do shesim. Çmimi 46.000 euro, është me dokumenta, kemi lagje këtu afër, që do të thotë mundesh të ndërtosh pa asnjë problem. Deri në 3 vlezër, 4 vlezër, mund të bësh një lagje në vetër këtu. Investoni sigurt, siguria është e jona, besimi është i juaj. Ju përshëndesim. Ky quhet investim i sigurt. Nuk vdes kurrë. Për kaq lek? 46.000 euro për ato vllajn, motrën, baçanokun, janë ato të gjithë këtu. Ju përshëndes. Rruga që shkon, pra t'ju shpjegoj pak, rruga që shkon nga Fllaka në Sukth. Largësia nga asfalti jemi 200 metra. Ju përshëndes, ciao, faleminderit.